Ky është muhabet femrash, po firja është firja për të gjitha këto firja ka për ta hongër, kanë për të shi rop mu në pill. Ore, janë të se motra fjerit ka shkatru tan çunat e burgut Rrogozhinës, se ku ti ka pas qenë graf kari, motra fjerit ka pas çar direkt, o bir. Po ti çunat e burgut. Të më rë shpia motra fjerit se njohin tan burgjet e Shqipërisë, më bir. Çfarë do të thanë ti? Kush do shkoj si qenin rrush, o ti kari? Më ngatron. Me këm ngatron ti mëre. Jo, si tha ai, se pëlqen rrushi, tha, kurse kapi dhembla rrushi, tha, nuk baka, tha, nuk që ka i pjekur. Nuk boj, tha. Nuk boj, tha. Ama që tha, që tha Gucci. O vlla, mori me të mira i orë, pidhi robë dhe në fund fare ma futi i të shajt me nga rob, ta kupton. Pa lidhje se ka i erdhi, e kupton kështu, edhe si i qorroditun. Ajo pidhro shëmir. Ai që ka me pesë yje, vlla, i pasaj lonon e vetë të punu në rrugën në jepër, të punu plaka në rrugë në Angli. Qia, rë. Po normale, por i ka vdek burri, i ka vdek burri i ri, çe ka pas për të bërë shkreta? Ka pas me shëtit dhipin. Ka pas me shëtit dhipin, se s'ka pas për me e lon, jo. Pastaj ajo ka zgjedh Anglin. Anglia është me përparime, me standarde të larta. Ne jo fut vibrator, mbyth. Ç'a bëti? E plaka Gucci të është eksperte. Të qif sharop të Gucci. Edhe një herë. O të qina, të qinë zuzakët e bishtë knaqin, i ka knaqin o birë. I ka... Nërë kush për të pa. Jo marrë zoti, thot sa gojë të flliqt keni, thot. Po kush është kita, po është këtë Albanës, më përshëm, ka thënë 100 herë, o. Pa ta shohim, është këtë në shaje. Ku je më kusho më Klajt Kurti, ku je më zemra kushrinit, a je mërë, o kusho? Mu thash të na shash, mër la. Je mërë, o lodhe. Ja, po shne Albanias ti. Ish bo kusha e mirë, a u lodhe. Ja, si lodhe, shne Albanias ti. Da ish që bajmë, a më kusha, çke bëtë, e të kom mërë kushrini. O lodhe. Kam ke kushëri ti mërë. Po të kam kushëri se të kam shkryt privat, di e vana. E di se plaku im me plakun tanë një kushëri të parë, rob shpije, të kam shkryt edhe privat, që ke pa, çke bëtë, e mërë, a u lodhe. Po si je me kujt je ti si çka me kushëri të parë ne? Po jemi kushëri të dytë në të rob, shpije, kushëri, shpije plakës po. A je mërë, a u lodhe. Një mërë. S'do.